Miq dhe mi, sot kemi ardhur në një ambient që vërtet të bën të ndihesh shumë mirë. Jemi tek frontera, ku të gjitha llojet e trajtimeve dhe të gjitha llojet e mënyrave për të qenë I bukur dhe estetikisht I paraqitshëm, ju mund t'i gjeni këtu. Kemi shkëputur një nga vajzat e cila le të themi është besnike e emrit frontera prej 10 vitesh, duke filluar që me mënyrën se si ajo është trajnuar dhe se si është vendosur në këtë vend. Jemi me Klodianën. Përshëndetje. Përshëndetje. Në pikë së pare të kërkojmë pak ndjesë, sepse dim që të kemi shkëputur nga klientët e tu, por donëm që të të mërënim disa mendime, sepse dim që kjo është një profesion që ti e do shumë. Fakti që ke 10 vite që punon për të dhe për klientët, nuk është pak. Mund të t'i trasim pak kujtesës për të kujtuar ato fillimet e tua? Si e mendove që të rezikoj dhe të hyje në këtë profesion? E kështë menduar që do të shkon të ka gjatë? E kujtoj për para 10 vitesh, që njësa rrugëtimin tim të frontera. Frontera në atë kohë kishte një shkollë, parukeri dhe estetike, e njësa me parukerin, po duke qenë në një ambient bukurie, dhe duke parë që për estetika më të rishte dhe më vëlqente ai shumë, unë I futa estetikës. Dhe kam filluar punë të frontera që në hapat e mia të para të shkollimit të estetikës, dhe jam sot këtu, duke në punuar prapë të frontera. Konkretisht, tashmë e keni zgjeruar gamën e pregatitjes tua, apo jo? Konkretisht, me çfarë merreni përveç asaj që e keni nisur në hapat e parë? Unë të frontera merrem me pjesën estetikës, me trajtime fytyre, trupi, depilime, çfarë përfshin estetika. Përsa përket kërkesave të kohës, për çfarë ka interes më shumë? Sepse sigurisht jo sa më tepër informacion të kesh, aq më shumë edhe klienti mëson dhe kërkon. Duke qenë se jeta është bërë stresuar dhe njerëzit janë ndërgjegjësuar, kërkojnë të bukurën, kërkojnë qetësinë, relaksin, frontera jo mundson të gjitha këto. Konkretisht, mund të ndalemi pak të këtë gjitha llojet e trajtimeve që ju bëni këtu dhe ndoshta dhe cilat janë të rejat më të fundit që ju keni futur këtu. Patjetër. Do ta nisja me fytyrën. Në fytyrë, në trajtimet e fytyrës ne kemi një produkt që është brand, që është Swiss Line. Punojmë shumë me masazhin facial që është shumë I rëndësishëm për qarkullimin e gjakut. Pastaj do kaloja te pjesa e depilimeve, pedikyrit, manikyrit, që janë shumë të rëndësishme për pjesën e verës dhe shumë të rëndësishëm për klientët. Do ta nisa me masazhet që janë të ndryshëm, masazhet me kurtë nxehtë, masazhi suedez, relax, me astik, me trajtimet e trupit, anticelulitet, që janë kaq të rëndësishme tashmë që po vjen periudha e verës. Dhe do të ndalesha dhe dy pajisjet më të fundit që kanë ardhur në qendrën tonë. Tek lazeri, I cili është definitiv, dhe te Angels, që është pajisja me oksigjen, që vën të mundur hiqjen e striave, që zmaleaturave, që janë aq që zonjat nuk I pëlqen fare. Do të ndalesha tek rrudhat që ajo I ushqen me oksigjen dhe me kolagjen, dhe jep një freski lëkurës. Sigurisht që të flasësh për të gjitha llojet e trajtimeve, duhet edhe trajnimi për katës. Duket që ju keni informacion, besoj që për gjithë shkatë rej që futet, jeni të azhurnuar, apo jo. Mund të flasësh pak për atë pjesën e dëshirës tënde për të përqafuar gjithë shkatë rej? Gjatë gjithë eksperiencës time të punës dhe gjatë gjithë këtyre rrugëtimit të viteve, kam pasur specializime, trajnime pa fund. Qendra nuk rreshtë në këtë pjesë të sjedhjes trajnuesve gjatë gjithë kohës. Jo më larkë se një javë më parë, ne kishim trajnues, që na trajnuan për pajisjet më të fundit të lazerit edhe të oksigenoterapisë. Sigurisht që këtë hapësirë e ndjekin shumë të rinj. Mund të ketë shumë vajza për të djem që ndoshta kanë dëshirë që të bëjnë pjesë e saj. Çfarë do të thoshë të kohë njësur nga përvoja juaj? Kënaqësia të ardhurat, sepse sigurisht është puna juaj që ju siguroni dhe jetesën me të. Atëherë do të sigurohet të gjithë të rinjve apo të rejave që zgjedhin profesionin e estetikës, nëse qoftë se kanë dëshirën dhe pasionin,
arrijet gjithçka. Është një zanat që don shumë pasion, shumë shpirt, edhe duhet të sigurohem. Klodi, është një profesion i cili është i kënaqshëm dhe përsa i përket të ardhurave, sepse sigurisht neve kemi një përditshmëri, duhet të jetojmë dhe plus pasionit edhe parat janë një pjesë që nuk rinë pas apo jo. Po, kjo është e vërtet. Me kualifikimin, me punën e përditshme, edhe kjo pjesë, do me thënë, është vërtet e kënaqshme. Sa mbështetje ke nga familja jote? Kush të mbështet më tepër përsa e përket ecuris në gjithë këto vite, në qoftë se ti sërret kujtesës pak? Kjo është e vërtet, familja është mbështetja ime më e madhe, e gjithë këtyre viteve punë, pa ata nuk të kisha dalë kur. Sigurisht që do të ishte e kohë që unë dy pyesja që do të vazhdonit apo jo këtë punë, se do të është më je pjesë në më shumë se 10 vite. Çfarë aspiron? Ka gjëra të tjera që cilat do t'i arrish përveç asaj që ka arritur deri tani? Patjetër. Ky profesion është gjithkohës në kërkim të teknikave të reja, nuk mjafton vetëm një produkt i mirë, është edhe pasioni që kam për këtë profesion. E dua vërtet fort. Do të ndalem dhe një pikë tjetër, sigurisht që ky është një profesion që ju nuk e bëni vetëm, e bëni për njerëzit. Çdo të thotë të komunikosh gjatë gjithë kohës dhe gjatë gjithë ditës me shumë persona, marrëdhënia me klientin, çfarë do të thoni e ka për ju? Si përpiqeni që të jeni afër njerëzve dhe kërkesave të tyre? Pjesë e rëndësishme e profesionit tim është edhe marrëdhënia me njerëzit. Pas një dite të edhe një jave të lodhshme, ato vinë në qendrën tonë. Mirëpritja, qetësia që i falim klientit është që e më rëndësishme. Besoj që kur e shihni që ata largohen pas trajtimeve, ndryshimi ndjehet apo jo? Ndryshimi ndjehet, një klienti deli relaksuar dhe me dëshirën për të kthyer sërish në qendrën tonë. Mirë, unë shpresoj që edhe pse këto minuta ishin pak të vështira për ju, sepse me sa vumë re më tepër ju flet puna dhe duart, gjithsesi ishte kënaqësi dhe besoj që ata që na kanë ndjekur kanë marrë nga përvoja juaj. Dhe pse jo, jeni një shembull pozitiv për të ecur përpara, po të mbar. Faleminderit. Miqtë e mi, kemi kaluar në një tjetër ambient të kësaj qendre simpatike, por dhe të vlefshme, kemi ardhur në zyrën e Ledianës, e cila prej pak kohësh menaxhon këtë vend. Në fakt, të gjesh ekuilibrin mes menaxhimit, estetikës dhe të bukurës nuk është e lehtë. Besoj Ledianës do të na e thotë me gojën e saj se si e ka arritur ta gjejë këtë ekuilibër. Në fakt, ai ke kapur drejt, sepse është si një sfidë në vetvete kjo pjesë, por edhe një gjë që t'intrigon që ta bësh. Sfidë në vetvete sepse dim tani konkurrencën, tendencën e njerëzve për qënë gjithmonë bukur edhe të përkryer dhe rendjen e njerëzve pas estetikës, pas bukurisë, pas fashionit. Dhe ne jemi femra dhe kuptojmë të pjesë, por është edhe diçka që t'intrigon sepse ne si femra duam të jemi sa më pranë kësaj dhe kur ke pastaj edhe shansin le të themi që gjithë këtë jo vetëm ta prekësh nga afër, por dhe ta rish, ta manaxhosh dhe ta orientosh ashtu siç duhet, të jep një kënaqësi akoma më të madhe. Menaxhimi është një nga pikat tuaja le të themi që ju ka ecur. Jeni arsimuar në këtë pjesë, po punoni në këtë pjesë, gjë që jo të tërë e kanë luksin, apo jo. Do kisha dëshirë të ndaleshim një çik tek kjo përvojë krahas të bukurës që ne e shohim dhe e prekim në ambientin ku ju punoni. Është vërtet vendimi për të vazhduar studimet për menaxhim biznesi ka ardhur natyrshëm, edhe si një pasion le të themi në adoleshencën time. Të asaj kohë, por ishte diçka që rezultoi frytëdhënëse sepse duke qenë se e nis diçka me pasion arrin të jesh edhe më produktiv. Dhe e njëjta gjë pastaj është pasqyruar edhe gjatë punës time, duke qenë se unë punën e kam parë si një sfidë, si një pasion, si një pjesë e kreativitetit tim, si një pjesë e vazhdueshme e personalitetit tim, dhe jo si diçka më vete. Kjo më ka ndihmuar që në të gjitha punët të arrit të shpalos kreativitetin, por dhe të jem këmbgulse dhe të ndjek punët deri në fund. Dhe kjo ka arritur që
japi atë rezultatin e duhur, ndoshta. Flasim pak për punën tuaj këtu. Ti jesh menaxher në një qendër estetike, bukurie, trajtimesh, shumë gjëra së bashku, të kesh të bësh me stafin, të kesh të bësh me klientët. Lehtë e vështirë? Është një qëllim që ti i vë çdo dite, që në fillimin e saj. Dita do filloj dhe ajo duhet të filloj në frontera, duke u nisur në një vend të sigurt, le të themi në Thonjza, vend i sigurt them sepse frontera është një qendër që t'jep disa përparësi. Përparësi për vendodhjen e saj, që ndodhet në afër librit universitar, në një zonë shumë lehtësisht të arritshme nga të gjithë. Fakti i ambienteve komode që i ofron klientëve, stafi mjaft profesionist, njerëz të cilët janë arsimuar, shkolluar dhe kanë një eksperiencë të gjatë në fushat e tyre, gjithsesi më vete. Një pikë tjetër e fortë është përdorimi i vetëm i brandeve origjinale në të gjithë sektorët që ne përfshijmë si qendër, dhe fakti i fjalës së fundit të teknologjisë që ne kemi sjellë për të gjitha pajisjet. Do më lejosh pak të ndalem tek pajisjet. Pajisjet më të fundit që kanë ardhur në qendrën tonë vetëm para pak javësh janë depilimi me lazer me diod, është një depilim përfundimtar, është fjala e fundit e teknologjisë i cili lejon një depilim përfundimtar pa efekte anësore dhe 100% i sigurt dhe mjaft efikas. Një tjetër aparatur që ka ardhur së fundmi në frontera është oksigenoterapia. Oksigenoterapia është një teknologji e cila indukton oksigjenin në shtresat e thella të lëkurës së bashku me oksigjenin dhe acidin hialuronik, gjithashtu dhe proteinat dhe elementet e tjerë ushqyes që i duhen lëkurës, ajo bën rigjenerimin total të lëkurës. Dhe ka disa efekte, jo vetëm për rigjenerimin e lëkurës, por për reduktimin e rrudhave të thella dhe të lehta, për heqjen e shenjave të stresit që kemi ne në lëkurë nga e përditshmja, nga gjitha ato që dimë ne, nga efektet e ambientit, atmosferike, ka efekt për ushqyerjen e skalpit dhe të flokut, skalpit të flokut dhe të flokut në përgjithësi, për problemet me zbokthin, me yndyrën e tepërt në flok, për problemet që shqetësojnë shumë femrat që janë zmaljaturat ose të çarat e lëkurës, duke induktuar të gjithë përbërësit aktiv në shtresat e thella të lëkurës, kjo pajisje e redukton në mënyrë shumë të dukshme këtë pjesë që kemi të gjitha shqetësim, dhe shumë me shumë efekte të tjera kundër antirednes, që është kundër skuqjes, shumë njerëz kanë tendencë të skuqen e tjera tjera, pra ka një gamë të gjerë përdorimesh. Çfarë i bën këto më interesante është edhe çmimi i përballueshëm në treg. Një tjetër pajisje që ne kemi është pajisja për të bërë një skin analyzer ose një skanim të lëkurës në shtresat e thella të saj, duke të nxjerrë në parë të gjitha problematikat, duke dhënë mundësinë estetistes që ajo të ketë një pamje të qartë të problematikave që janë aktualisht dhe të atyre që janë më në tendencë për të zhvilluar në vitet e ardhshme, dhe duke të në ajo në këtë formë pastaj një këshill të duhur për specifikat e lëkurës. Një tjetër pajisje është solari me mbrojtje ultraviolet. Është një solar tejet efektiv, brenda pak seancash arrin një abronzatur të dëshiruar dhe nuk ka asnjë efekt anësor. Një tjetër teknologji është cavitation ose dobësimi me ultratinguj apo terapia me ultratinguj, e cila ka disa efekte për dobësimin, anticelulitin, për eliminimin e gjëndrave dhjamore dhe për efektet të tjera pastaj që mund të ketë në varësi të problematikave që ka secili klient. Me sa po kuptoj, të gjithë këto element, të gjitha këto lehtësira ju a bëjnë punën besoj më të bukur dhe mund të nxisin shumë persona nga ata që po na shohin që ta quajnë më të dashur këtë lloj orientimi, këtë lloj drejtimi. Çfarë mund të themi shikuesve në lidhje me atë çka nisen ju nga përvoja juaj? Ku mund të ketë sukses një njeri? Sepse sigurisht kur shikon që punon në një ambient komod, që punon në një ambient me të gjitha kushtet, gjërat duken më të lehta, por besoj nuk është vetëm kjo apo jo. Nuk është vetëm kjo, normalisht unë e preka dhe pak më përpara, nuk mjafton të shkollohesh dhe nuk mjafton që të marrësh gjithë backgroundin e duhur teorik, le të themi, duhet të jesh këmbgulës
duhet t'i ndjekësh punën në vazhdimsi dhe duhet kesh dhe pasion për atë që bën dhe vizioni duhet jetë gjithmonë. Domethënë ti duhet dalësh sipër të gjithës edhe ti shohësh gjërat në detaj për ti për të rregulluar atë puzzle-in, le të themi që duhet për ta përmbushur kuadrin e plot. Por diçka shumë e rëndësishme është edhe bashkëpunimi që ke nga bashkëpunëtorët më të afërt, sepse një pikë është që të kesh vizion, të kesh kreativitet, të kesh ide, të kesh frymë menaxhuese, por një tjetër shtyllë fort është se sa bashkëpunues janë personat të cilët janë bashkëpunësit më të afërt të tu. Dhe unë këtë pjesë e kam pasur gjithmonë, ka qenë një fat, le të themi, në çdo punë që kam kryer. Në rolin e menaxherës, në gjithë këto vite përvoje që keni, kush ka qenë ajo, le të themi, mënyrë menaxhimi që juve ju ka lënë mbres më tepër? Mënyra e menaxhimit e preka më lartë, sepse nuk ka një formë të dur apo të gabuar. Duhet nisësh gjithmonë nga natyra e biznesit, nga problematikat, nga të gjithë specifikat që ka një biznes i caktuar. Dhe ajo çka më ka bërë mua që ta dua më shumë këtë profesion është fakti që përveç se idet e mia janë gjeneruar, ato janë bërë edhe realitet, janë materializuar duke pasur edhe mbështetje të personave që i kanë ngritur dhe i kanë ideuar këto biznese. Pra duhet jetë dy shtylla që të bashkëpunojnë shumë fort me njëra tjetrën që të arrijë në rezultate. Nuk mund të themi që kemi një menaxher të suksesshëm pa pasur një administrator të suksesshëm apo janë asjellta. Të gjitha këto janë bashkë, ecin në paralel me njëra tjetrën. Po shoh që këtu e ndjeni veten shumë mirë. Besoj ta vazhdoni gjatë këtë përvojë? Besoj se po, e ndjej veten shumë komode dhe shpresoj që të zgjasë sa më shumë. Duroj shumë suksesesh, presoj që ajo çka dëgjuan shikuesit ju vlej dhe atyre si një përvojë personale dhe pse jo të krijojë një nxitje për të gjithë. Faleminderit. Ju falenderoj dhe juve. Ju mirpres.